Titull kryesor të gazetave e njënte 14 nëntor 2013, Gazeta Panorama. Shtohen protestat, armët kimike, NATO nuk është çështje e jona. Zëdhënësja NATO-s referojnë e autoriteteve shqiptare dhe atyre amerikane. Eksperti SBA-s përse u zgjodh Shqipëria do jetë edhe burim të ardhurash. Rama s'ka plan të plot, ngjela do ketë razira nëse vendimi merret pa referendum. Kryeministri do themi po vetëm nëse dalim me kokën lartë, ngjela ky kryeministër s'ka mandat të thotë po. Deputetët Meta ndryshon vendimin e topallit për rrogat. Denoncimi i PD-s, administrata shkarkojnë 2500 në punës me status. Fund marzis në netim 150 pronar kazinosh. Kundështimi im ndryshe për armët kimike nga Blendi Fevziu, hidhet në erë pro-amerikanizmi në Shqipëri nga Andi Betja. Pyesni të paktën Gregun dhe Borën nga Edi Lesi. Ishullimi i Shqipërisë dhe ardhja e armëve kimike nga Muslim Pasha, diabeti po ndryshon botën. Hapet panajiri 1780 titull librash të rinj më pak se një vit më parë. Gazeta Shekulli, deputetët Strehim Falas dhe Dieta zbardhet projekt vendimi artuar me konsensusin PSPD përveç rrogës shpërblime edhe përmbledhjet, pagesat për ligjvëndësit që banojnë në Tiranë dhe në rrethe për telefonet dhe Dieta, vendimi i ri pasaport diplomatike merr vetëm deputeti, hiqen nga përfitimi bashkëshortët. Helmet e Siris, ish këshilltari CIA-s tre opsionet e Shqipërisë. Charles Duffler flet për përfitimet dhe rreziqet, zëdhënësja e NATO-s nuk është çështje e saj. Edi Rama kemi detyrime. Analiza e Agron Alibalit, përse nuk ka lidhje NATO, protesta brenda dhe jashtë Shqipërisë. Të ardhurat Cani akuzon Bodën falsifikoi shifrat e financave. I vrau motorin i zë prit djalit të gjaksit. Krizë panajiri i librit 1780 botime më pak se vjet. Zogu dhe Enverisi u dominuan portretet në pullat e postës. Në universin e dijeve libri është i pazëvendësueshëm. Gazeta Shqiptare. Armët rrezik terrorizmi, Begvarthi, s'kemi mundësi t'i ruajmë, Sirianja në protestat e gjithë shqiptarët nëse s'duan të vdesin. Vangjush Dago del kundra armëve, pas disa minutave e kthen pllakën. Vrasja në Memalia i vran motrën për pronën, 3 djem do akmorën, arrestohen autorët, shënjestra gabim. Basha lobon në PPE për statusin kandidat, vran të riun se i gërvishti makinën, nëna dënim e vdekje. Marinarët shqiptarë në burgun Jemenas një lihet i lirë. Shteti i merr me dhunë botuesit 5 kopje librash. Tottenham dhe Liverpool në garë për Berishën, fakulteti i drejtësisë përjashton të huajtja 800 fituesit e masterit. 23 ambasadorët grekë, çështja Çame dhe Vorio Epiri, zhvlerësimi kuptimit të fjalës korrupsion. Shqiptarja.com, ekskluzive, policia ekuadoriane gjen drogë të fshehur në kontenierin drejt Shqipërisë, kapen 145 kg kokainë mes bananeve. Zbulohet trafiku Guayaquil Durrës, autoritetet shqiptare fillojnë kontaktet me policinë e shtetit amerikan jugor për të identifikuar pritësit e ngarkesës. Edi Rama askush mos ketë frikë të diskutojë edhe me opozitën. Mishi jo tregtimit të paligjshëm thërrjeve publike. Reportazh në Muzeun e Poetit Palestinez Mahmud Dervish. Kasketa shohë zhvesh personazhet. Katina Vllahu si e shkrova romanin për refugjatët. Shqiptarja.com me një imazh të ri, satir politike jam në opozitë me të keqen jo me qeverinë. Koment, NATO s'ka lidhje me armët kimike në Shqipëri. Çështja e armëve siriane, Rama zdorrim tek ne mbetje kimike. Plani nga Siria në Durrës me 40 kamion të blinduar. Gazeta Dita, dështimi i madh, ekskluzive, dokumentat e deklasifikuar të CIA-s për ato që ndodhen në Shqipëri. Cilat kanë qenë objektivat amerikane për Shqipërinë gjatë dhe pas regjimit Enver Hoxhës, çfarë thon arkivat e shkoduar pas 50 vitesh. Prona 5400 metra katror në Valias, paditet gazetari Blendi Fevziu po tenton tjetërsimin. Gazetari i njohur i përfshir shpesh në çështje pronash në gjyq me shtetasin Jakup Alili, i cili pretendon zaptimin e pronës dhe përpjekje për ta rishitur. Armët kimike, Rama dhe opozita sipas Mero Bazës dhe Mustafa Nanos. Shqipëria vetëm çmontim, jo groposje. Helmi Sarin ka ardhur po na mpin arsyen. Një fotolajm kryemadhi Bregu, jetë prej nëne e një stuardese shqiptare. Kaq Islami humb durimin online, quan prostituta vajzat kritike. Drejtësia lista e 600 fituesve për masterin. Gazeta Tema, eksperti amerikan flet për VOA-n, s'do vinë armë kimike në Shqipëri. Intervista të pastrojmë shtëpinë, parashikoj trazira dhe ndoshta rrëzim të qeverisë. Edi Rama, do themi po për armët kimike vetëm nëse Shqipëria del me kokën lartë. ISSH kalon në varësitë e Ministrisë së Veliajt. Një autostradë, dy standarde, ndryshimi mes Kosovës dhe Shqipërisë. Opozita pa kundra gaz në protestë, editorial nga Mero Baze. Faleminderit Akip, faleminderit Zoti Rama. Të drejtat e ndotjes nga Magdalena Ramohito. Balla fiton gjyqin me dhëndrin e Berishës. Antena brenda familjes, shënime nga ditari doktorit, disa detaje nga plani i protestës. Gazeta Shqip, Rama nuk ka vend për alarm. Kryeministri thotë se frika është shkaktuar nga gënjeshtrat, nuk ka ende vendim, por nëse do të bëhet do t'i di sigurt. Protestat shtohen në të gjithë vendin, akuza për organizim nga Partia Demokratike. Alkimia e heshtjes për armët kimike, 7 argumenta në ndim të Amerikës. Referendumi u mbyll gojën të gjithëve. Akuza e Canit, Bodë manipuloi shifrat e borxhit.
shtet nëna, hetova vrasësit e tim biri dhe i gjeta, antikorupcioni, qeveria, ndryshon sistemi pastaj ndëshkimet, kriza familjarë dhe invalidve pa lek dhe në janar, atentati vrasje për gjakmari në Tepelen, i peshgvia martesat gej shpike të Dozanit. Sokol Balla pse 2013 ishte një vitin barë. Gazeta Mapo, armët kimike, Italia, Greqia në alarm, letra në OKB për rrezikun e procesit. FMN, borxhi i Shqipërisë në rritje të shpejtë arrin 85% në vitin 2018. Samir Mane, fokusi im është puna, ja investimet që po bëjmë në Bulqiz. Borxhi, ministri Cani akuzon Boden për mashtrim. Arman Shkullaku të bësh lider nga armët kimike. Max Velo, zëri atij që klith në shkreti. Sovrani është mbi të gjithë. Vrau për një gërvishtje makina, arrestoi dy dyshuarin në Tiranë, arrestojnë dy vëllezër me 400 kg hashash dhe armë. Ambasadorët, lufta kundër korrupsionit nuk është e lehtë. Starton panajiri i librit Balla si el viti i mbarë, reflektim për politikanët të mos bëjnë të njëjtat gabime. Zëri i popullit, kryeministri të vendosur në betejën kundër korrupsionit. Rilindja demokratike, NATO, armët kimike nuk kanë të bëjnë me aleancën. Gazeta Integrimi, Naço, korrupsioni në fokus, shmontimi i mos ndëshkimit. Me ligjin e ri ky krim goditet në zemër duke ju sekuestruar pasuritë. Gazeta e Sportit, Partizani sërish në prokurori, hidhet poshtë kërkesë pa dije e pronarëve. Drejtori Prodani let vendos drejtësia, sinjale pozitive për riktimin e terreneve të klubit të futbollit Partizani. Deputeti Balla janë marrë në mënyrë abuzive. Sadiku firmos me Zyriun, transferimi bëhet në janar. Donatorët i japin ultimatum trajnerit Gallo. Page i jap se godita penaltin ndaj Besës. Në provë 3 brazilian, 5 lojtar mungojnë. Miratohet buxheti për futbollin gati 4.5 milion. Kombëtarja Debiazi do skuadër sulmuese gati skema. Mungesat Shqipëria me hallën në mbrojtje ska lojtar, luftëtari Sinani, tifoz mos na braktisni tani. Peshngritja do 1 milion euro buxhet për 2014-ën. Uruguay stërvitje me Jordaninë, Meksika goleat ndaj Zelandës. Sot epoka Interit indonezian, Juventus i zgjat Xavi Alonso. Lëv Italia është dhel për Prandelli luan me dy sulmues. Manchester i kërkon Iniestën, Sheikët duan Handanovic. Panorama Sport, Sadiku firmos të Zyriu, presidenti na shpëtoi nga falimenti. Borxhi, Luta i flamurtari rrezikon rënien prej meje, u kryen të gjitha paralajmërimet, do merret vendim ekstrem. Ish trajneri tregon prapaskenat për gjyqin e fituar me klubin. Miqësore mediokre jap se duka zgjer ekipe pa nivel. Sot ndeshja shpresat e Gegës udhtim Tbilisis drejt Hungarisë. Krasniqi jam si Dani Alves propozoi blerje. Tirana zbarkon në Vlorë për 3 titullar. Laze bojkotojmë kampionatin nëse vinë armët kimike. Gjermania, Rumenike jap se nuk na ecën me Italinë. Mercato Juve do Robenin, Bayerni synon Thiago Silva-n. Bllof me Ronaldon, Bento do luajë kundër Suedisë. Ja si Milani del nga kriza me Allegri. Tyson boksoja në efektin e kokainës.